Këto janë fotot e para të bëra në avionin e Divjakës. Në fillim banorët e zonës e kanë fotografuar në ajër, pasi siç thanë dëshmitarët fluturonte shumë afër shtëpive. Në foto duken qartë dy banorë të zonës që afrohen me motor tek piloti Giorgio Riformato, kur ky sapo ka dalë të shohë rrotën e thyer. Siç duket edhe nga fotografitë, policia ka dashur kohë të mbërrijë. Avioni që do të transportonte drogë nga Divjaka për në Itali vazhdon të qëndrojë pa lëvizur në bregun e detit. Me njërin rrotë të thyer si për të provuar superoperacionin e policisë, avioni do të qëndrojë për një kohë të gjatë në breg det. Burime nga prokuroria thanë për korrespondentën e ABC News në Lushnjë se avioni do të qëndrojë në rërën e plazhit si një provë materiale e asaj që ka ndodhur. Pa u thyer ende rrota e avionit në plazhin e Divjakës, Kryeministri Rama i ndante në budallënj dhe të mençur ata që flisnin për trafik droge nga ajri. Por harroheni se ne jemi ata 100 mençurit që nuk nxjerrin dot gurin që hedh budallajin lum. Kjo nuk ndodh dhe sa herë ju hidhni gurët e budallëkut tuaj, mos prisni që ne të vim pas jush, e t'ju themi prisni t'ju sqarojmë. Por në seancën e 17 prillit në Kuvend, Rama përmendi rastësisht edhe pikën më të fortë të superoperacionit të policisë në Divjak, rrotën e avionit që thyhej. Ne e dim pse, se e dim hallin, dhe e dim kush e ka hallin, dhe e dim se ai hall mund të çojë deri në pikën që jo vetëm mushkonjat t'i bësh avion që ulen e ngrihen mbi Divjak, por dhe që avionët madje t'i bësh të ulen në rrugën Levan Tepelen, ku dhe mushka mund thyej këmbën, dhe jo më rrotat e avionëve, për të marrë drogë e për të lënë para. Avioni Divjaka e pagzoi avokat ngjela mjetin me të cilin Giorgio Riformato do të çonte marijuanë në Itali, ndërsa në statusin e tij në Facebook shpreh çudinë pse ministri Tahiri ishte zverdhur për aksionin e suksesshëm. E pash edhe zverdhjen e Tahirit, që duke i dhëruar e jo i gëzuar nga suksesi i kapjes së avionit me drogë. Por ende një gjë nuk e kam të qartë, që të mund të bëjë një analizë realiste. Kush e kaputi rrotën e avionit? Policia shqiptare apo rëra e butë e Divjakës? Kjo është karikatura e Mapos për këtë të hënë, stin dezinfektimi ka zgjedhur të shkruajë diçiturën Bujar Kapexhiu, me që avionet e quajtur mushkonja, ish kryeministri Berisha, duket në karikaturë që u tregon një prej tyre. Pavarësisht se avioni fluturon mbi kokën e dy ministrave, kryeministri Edi Rama i ka hedhur krahun Sajmir Tahirit dhe Mimi Kodhelit.